Të nderuar teleshikues, të dashur më Krishtin, ja ku takuam përsëri në emisioni Besimi i Krishterë Orthodoks. Në këtë emision, si në vazhdim e emisioneve të kaluara, do të vazhdojmë të flasim për Ungjillin sipas Mateut. Kemi arritur në kapitullin e 13 dhe para se së bashku të fillojmë leximin dhe komentin e këtij kapitulli të Ungjillit sipas Mateut, dhe le të themi lutjen për kacë. Zoti i dashur, bëj që shkëlqejnë në zemrat tona drita e kulluar e njohjes së njësate, që sytë mendjes son për të kuptuar mësimet e tua ungjillore, jepna edhe frikën e porosive të tua të lumura, që pasi të shtyjmë të gjitha epshe trupore, mundim kalojmë një jetë shpirtërore, duke menduar, duke bërë gjithë ato që të pëlqejnë, se ti je ndriçim i shpirtrave dhe i trupave tanë, Zoti Krisht, o Perëndia, dhe ty ta drejtojmë lavdin bashkë me atin e panisë, me shpirtin e të shenjtë, të mirë dhe të bërës, tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Pra, jemi tek kapitulli i 13 sipas Mateut. Është mirë që edhe juve së bashku me mua të merrni ungjillin, të hapni te kapitulli i 13 dhe të fillojmë së bashku leximin dhe komentin e këtij kapitulli. Kapitulli i 13 fillon me këto fjalë: edhe mbatë ditë si doli Jesuj nga shtëpia, rinte pranë detit. Pra, Zoti doli nga një shtëpi ku kishte qëndruar dhe shumë komentues thonë që shtëpia është ikonë e Izraelit. Pra, Zoti Krisht në fillim fare erdhi tek Izraeli, pra shtëpia e Perëndis, por dim që izraelitët i qëndruan kundër. Dhe thuhet dhe rinte pranë detit. Pra, ai shkoi pranë detit, pra duket ishte në Kapernaum, dhe të qenit e Jesujt pranë detit interpretohet se ai ju drejtua kombeve. Deti gjithmonë është simbol i kombeve. Dhe vazhdon dhe na thuhet, edhe u mblodhën tek ai shumë gjindje, kaq sa hyrin dhe lundur e rinte, dhe gjithë gjindja ose populli rinte buzë detit. Fama e Krishtit ishte shumë e madhe, shumë njerëz shkonin ta dëgjonin, por dhe donin të shëroheshin prej tij. Patjetër që jo të gjithë ata që ishin pjesë e kësaj turme ishin të interesuar vërtet për Krishtin. Shumica thjesht kishte kuriozitet ose një interes të ngushtë. Por edhe midis tyre kishte njerëz besimtar dhe mbi të gjitha ishin dhe dishepujt e Krishtit. Shikoni se Krishti gjeti një mënyrë origjinale për t'i folur turmës që ishte në breg të detit. Ai mori një lundur ose një varg dhe e përdori atë si një katedër. Lundra ose varga është ikona e kishës. Dhe Krishti gjithmonë flet nga kisha. Njerëzit qëndronin në bregun e detit. Pra kishin një ndarje nga Krishti, që ishte në lundur dhe me veten e tyre. Kështu që njerëzit të bashkohen me Krishtin duhet të hyjnë pinë në lundrën e tij ose në vargën e tij, pra duhet të futen në kishë. Do të dim se kalimi nga kjo jetë në jetën e përjetshme i ngjan kalimit të një deti të trazuar. Patjetër që njerëzit nuk mund ta kalojnë detin në këmbë. Duhet që ata të gjejnë mjete. Një nga mjetet më efikase është lundra, varka, anija ose diçka tjetër. Kështu që edhe neve për të kaluar nga kjo jetë në jetën e përjetshme duhet patjetër të hypim në lundrën e Krishtit, në varkën e Krishtit, pra në kishë, që të kalojmë të sigurt në jetën e përjetshme. Dhe vazhdon edhe na thuhet, edhe foli atyre shumë me paravolit, duke thënë jam mbjellsi tek doli të mbjell. Pra Krishti ishte duke folur me paravolit. Paravolit ishin disa histori, të cilat ishin histori të ndodhura ose të sajuara nga folsi dhe kishin patjetër një qëllim për të na dhënë disa gjëra morale ose disa të vërteta, të cilat nuk mund të thuheshin drejt për së drejti. Paravolit ose shëmbulltyrat ishin një mënyrë e të folur në atë kohë dhe Krishti e përdori këtë mënyrë për t'i folur popullit ose turmës. Dhe në këtë kapitull na përmenden 7 shëmbulltyra ose paravoli dhe Krishti 4 i ka thënë në breg detit dhe 3 kur ka qenë në shtëpi bashkë me nxënësit e tij. 2 të parat ai ka interpretuar vetë edhe të fundin. Kurse të tjerat na dhan çelësin se si ne mund t'i interpretonim ashtu siç ai interpretoi disa prej këtyre. Dhe do t'i lexojmë të gjitha dhe do t'japim interpretimin e tyre. Ato çfarë i kanë interpretuar Krishti nuk ka nevojë, por do të flasim për të tjerat që nuk janë interpretuar nga Krishti, po siç thash, ai na ka dhënë mënyrë ose çelësin se si ne mund të kuptojmë misteret e këtyre paravolive. Paravolia e parë është paravolia e mbjellësit që fillon kështu: ja mbjellësi tek doli të mbjell. Dhe tek po mbjelltet sa farë ran pranë ullës dhe erdhën shpezët e i hëngrën të gjitha.
Edhe të tjera të ranë bëgurishte, tek s'kishte dhe shumë, edhe për njerë mbin, sepse s'kishte dhe të thellë. Por, ku lindi dielli, u dojën dhe pasi nuk ishi rënjë, u thanë. Edhe të tjera të ranë mbëllë të mirë dhe dhanë pem, njëra 100, e tjetra 60, e tjetra 30. Kush ka vesh për dëgjuar, le të dëgjoj. Kjo është paravolia e parë, që neve nuk do ta komentojmë sepse këtë e ka komentuar Krishti dhe ndodhet pak më poshtë në këtë kapitull. Zoti thot kush ka vesh për të dëgjuar, le të dëgjoj. Thjesht Zoti kërkon të vërë turmën në interes, pra çdo njeri është i lirë të zgjedhë, ose të dëgjoj fjalën e Perëndis që thuhet nëpërmjet gojës së Krishtit, ose mund ta refuzoj atë. Asnjë nuk është i imponuar të dëgjoj fjalën e Zotit, por patjetër që është i përgjegjshëm për atë çfarë dëgjon dhe atë që dëgjon ai dhe duhet ta zbatoj. Dhe nxënësit erdhën pranë dhe i thanë atij, "Përse u flet atyre me paravoli?" Pra, tham që paravolia ishte një histori e ndodhur ose e sajuar dhe ajo përbëhej nga figura, nga shembuj, të cilat merreshin nga jeta e përditshme dhe me anë të paravolive Krishti paraqiste të vërtetat e besimit. Të vërtetat besimit ai i shpjegonte në mënyrë të thjeshtë, me gjëra praktike që njerëzit ta kishin më kollaj ti kuptonin këto mistere, por patjetër që paravolit kishin dhe një kuptim tjetër që Krishti i thoshte ato që edhe ata që kërkonin ta kapnin në fjalë, pra ta akuzonin të mos kishin argumente. Dhe ai u përgjigj tha atyre, sepse mbëju është dhënë të merrni vesh të fshehurat e mbretërisë së qiejve, po mba ata nuk është dhënë. Pra, Zoti Krisht e ndan turmën nga dishepujt ose nga nxënësit e vet. Pra, tham që ishte një turmë e madhe në fillim, por midis tyre kishte njerëz që thjesht shkonin te Krishti nga kurioziteti ose nga interesi, por kishte edhe besimtar dhe këta ishin dishepujt ose nxënësit e Krishtit. Kështu që edhe në jetën e përditshme ka shumë njerëz të cilët thjesht besojnë intelektualisht se ekziston një Zot ose besojnë dhe te Isu Krishti. Madje këta vinë edhe në kishë, kryejnë disa ceremoni, ndezin një qiri, bëjnë një lutje, por dalin. Por këta nuk qëndrojnë deri në fund të kishës ose të kryesë një shërbese siç është liturgjia hyjnore, sepse shumica i ngjan turmës. Pak janë ata që besojnë. Vetëm ata që besojnë me të vërtetë, Krishti ju zbulon atyre fjalën e Perëndis dhe misterin e fjalës Perëndis. Prandaj është shumë e rëndësishme që neve të shkojmë në kishë dhe të marrim pjesë në gjithë shërbesën, siç është liturgjia hyjnore, sepse liturgjia hyjnore është lutja zyrtare e kishës dhe liturgjia hyjnore ndahet në dy pjesë, në shërbesën e fjalës dhe në shërbesën e therrores. Në shërbesën e fjalës ne lexojmë ose më mirë dëgjojmë atë çfarë thon klerikët, pjesë nga shkrimi i shenjtë, si nga letrat ose veprat e apostujve ose nga librat e dhjatës së vjetër, po ashtu edhe ungjillin ato fjalë çfarë tha Krishti. Jo vetëm i dëgjojmë, por aty dëgjojmë edhe interpretimin që është kaq i domosdoshëm. Prandaj, ashtu si nxënësit u mblodhen me Krishtin dhe Krishti ju zbuloi kuptimin e paravolisë së mbjellësit, kështu edhe ata besimtarë që qëndrojnë në kishë dëgjojnë ungjillin dhe interpretimin e ungjillit, ata marrin të plot diturinë e nevojshme mbi misteret e fjalës së Perëndis. Dhe vazhdon dhe na thuhet, sepse atij që ka do t'i jepet edhe më dhe do t'i tepëroj, po atij që nuk ka edhe ç'të ketë do të merret nga hy. Pra Zoti Krisht thot ai që ka. Fjala ai që ka është ai njeri i cili kërkon të marrë nga Krishti, nga fjalët dhe nga mësimi i Krishtit. Kurse ai që nuk ka, pra janë ata njerëz që thjesht që kanë një besim se ekziston një Zot, një besim ky i përcip, por këtu Krishti kishte fjalën dhe për farisejnë, të cilët e refuzonin mësimin e Krishtit. Ata mendonin se kishin diçka nga Perëndia, dhe vërtet ata kishin diçka sepse kishin një njohuri nga shkrimi i shenjtë, nga dhjata e vjetër. Por edhe ajo do t'ju merret atyre, sepse dim që farisejtë dhe gjithë ata që kundërshtuan Krishtin e humbën besimin në Perëndin, sepse Perëndia erdhi t'i zbulohet popullit Izraelin nëpërmjet fjalës dhe birit të tij. Dhe ai që mohon birin mohon edhe atin, thot ungjillori Joan.
Prandaj ata e mohuan Perëndin dhe krijuan një perëndi të reme, siç e kanë dhe sot e kësaj dite. Prandaj edhe ata njerëz të cilët thjesht besojnë në ekzistencën e një perëndie, por nuk dëgjojnë fjalët e Krishtit, edhe atë besim që kanë se ekziston një Zot, edhe ai besim do t'ju humbasi. Dhe vazhdon në vargun 13 dhe na thuhet: prandaj u flas atyre me paravoli, sepse duke parë nuk shohin dhe duke dëgjuar nuk do dëgjojnë, as nuk do kuptojnë. Pra, Zoti Krishti u fliste me paravoli, dhe paravolia kishte dy kuptime, pra ose dy qëllime, për ta bërë më të kuptueshme fjalën e Perëndisë, të thënë nga goja e Krishtit, por për të qenë dhe një skandal dhe një pengesë për ata të cilët nuk ishin interes për fjalën e Perëndisë. Dhe Zoti Krisht përmend këtu një shprehje nga profecia e Isaias. Dhe thot në vargun 14: dhe të mbushen ata profecia e Isaias që thot: me të dëgjuar do të dëgjojnë, por nuk do të marrin vesh, dhe duke parë do të shohin, por nuk do të kuptojnë, sepse u trash zemra e këtij populli, edhe dëgjuan rënd me veshët e tyre dhe u mbyllën sytë e tyre, se mos shohin ndonjëherë dhe dëgjojnë me vesh dhe kuptojnë në zemër dhe kthehen e i shëron ata. Kjo ishte një profeci e Isaias që tham, gjendet e kapitulli 6 i profetit Isaia, por Zoti Krisht e përmendi sepse vërtet ai brez ishte një brez të cilët ishin rënduar veshët dhe ishte trashur zemra, pra ata nuk interesoheshin për gjëra shpirtërore, thjesht e kishin fen si një ritual, si një bestytni, dhe kur erdhi vet fjala e Perëndisë, ata e refuzuan atë. Kuptohet që Zoti Krisht nuk kërkon që njerëzit t'ju mbyllet veshët dhe t'ju mbyllen syt, pra ata, si them, mos kenë mundësi të besojnë. Por problemi është se kjo profecia e Isaia, ashtu që e përmendi edhe Krishti, ka një kuptim se njerëzit vet duan t'i mbyllin veshët edhe syt dhe mos të dëgjojnë dhe mos shikojnë fjalët dhe personin e Jezu Krishtit. Pra, mund themi se një dritë e refuzuar është një mohim. Vetë Zoti erdhi si dritë në botë, po njerëzit si atëherë, po ka dhe sot, nuk e duan dritën e tij mendore, nuk i duan fjalët e tij, por duan errësirën, pra duan paditurinë, sepse në errësirë, pra në padituri, njerëzit bëjnë mëkatet e tyre. Dhe vazhdon në vargun 16 na thuhet: por juve ju janë të lumur syt, se shohin dhe veshët tuaj se dëgjojnë, sepse me të vërtetë po them juve se shumë profet dhe të drejtë dëshiruan të shikojnë sa shihni ju dhe nuk pan, dhe të dëgjojnë sa dëgjoni ju edhe nuk dëgjuan. Pra, Zoti Krisht lumuron nxënësit e tij, pra ata që qëndronin afër tij dhe dëgjonin me vëmendje fjalët e tij. Madje i lumuron më shumë se profetët. Profetët, siç ishte profeti Isaia dhe shumë profetë të tjerë para Krishtit, kishin thënë që kur të vi Mesia, ai do t'ju thotë fjalët e Perëndisë dhe do të jeni të mësuar nga vetë Perëndia. Patjetër që profetët ishin të etur për të dëgjuar këtë mësim, këtë interpretim që do vinte nga vetë Zoti, por nuk patën mundësi sepse vdekja fizike e tyre i ndaloi nga kjo ditë e lumur siç ishin edhe apostujt pranë Krishtit. Prandaj Zoti lumëron të gjithë ata besimtarë, të cilët kanë dëshirë ta lexojnë, ta dëgjojnë fjalën e Perëndisë dhe të marrin kuptimin e qartë të saj, interpretimin e saj që jepet nga kisha jon ortodokse. Është shumë e rëndësishme kjo që neve duhet të dëgjojmë interpretimin e drejtë të Ungjillit, sepse dikush ka thënë, shkrimi i shenjtë nuk gabon, kurse interpretimi i tij sjell gabime dhe erëzi. Sot fatkeqësisht kemi shumë pohime të krishtera, por që nuk janë të krishterë të vërtet, sepse janë të krishterë heretik ose kisha heterodokse, të cilat nuk kanë lidhje me kishën ortodokse. Të gjithë këto kisha heterodokse, heretike dhe skizmatike, kanë Ungjillin, por e interpretojnë Ungjillin në mënyrë të gabuar dhe jo ashtu siç e interpreton kisha katolike, apostolike, ortodokse. Dhe interpretimin e saj kisha ortodokse e ka marrë nga Krishti, nga apostujt dhe nga etrit e shenjtë. Vazhdojmë dhe lexojmë pjesën tjetër të Ungjillit për sot, pra të kapitullit 13, kemi arritur te vargu 18. Ja pra dëgjoni paravolinë e mbjesit. Tani Krishti jep interpretimin e kësaj paravolie. Kujdo që dëgjon fjalën e Perëndisë dhe nuk e kupton,
vjen i ligu dhe rëmben atë që është mbjedh në zemrën e tij. Ky është si ajo fara që u mboll pranë ullës. Pra Krishti thot se ai që mbjedh farën është vetë Krishti ose një nga nxënësit e Krishtit. Prandaj nuk thot që është biri i njeriut, sepse mund të jetë dhe dikush tjetër i dërguar nga vetë Krishti që të mbjelli farën dhe fara është ungjilli. Dhe patjetër ara është shpirti njerëzor, është zemra njerëzore. Dhe janë të parët ata që ngjajnë rrugës. Rruga është një vend ku shkelet nga të gjithë dhe dim që atje ku shkelin njerëz nuk bin as bari. Kështu, këta njerëz të cilët i ngjajnë rrugës, ku hynë dhe dalin shumë mendime, shumë dëshira, shumë pasione, këta e dëgjojnë fjalën, pra ka raste që mund të dëgjojnë një predikim që bëhet në kish ose diku tjetër, por ata me njerë sa po e dëgjojnë, vjen djalli, dhe djalli që si shtam u simbolizua me zojt dhe e marrin farën. Sepse këta njerëz, nëse nuk kanë mundësi të besojnë, por nuk duan të besojnë. Dhe në grupin e këtyre njerëzve që ngjajnë rrugës ishin farisejnë, pra ata që e mohonin Krishtin dhe fjalën e Krishtit, janë sot ateistët, gnostikët, heretikët dhe gjithë ata njerëz të cilët nuk dëgjojnë çfarë thot Krishti, por e mohojnë atë. Dhe vazhdon edhe na jep shpjegimin për kategorinë tjetër. Dhe çumbull në gurishte, ky është ai që dëgjon fjalën dhe për një herë e merr me gëzim, po s'ka rënë në veten e tij. Andaj beson për pak kohë dhe kur të bëhet shtrëngim, atë ndjekur për fjalën për një herë skandaliset. Ky është grupi tjetër i njerëzve të cilët e dëgjojnë fjalën, këta janë ata besimtarët që e fillojnë besimin me një zell dhe këtë e shikojmë për shembull kur u hapën kishat në Shqipëri në 91-in, kishte shumë besimtarë, por sot nuk shikojmë aq besimtar. Ose kur një njeri fillon besimin, shkon vazhdimisht në kish, pastaj fillon dhe largohet. Pse? Sepse këta janë ata njerëz të cilët nuk kanë si them bazament për të besuar. I ngjajnë i zalli që ka vetëm një shtresë të hollë dheu, por fara nuk mund të lëshojë rrejnë dhe të mbjetojë, sepse nuk ka kushtet e duhura. Kështu dhe fjala e Zotit nuk mbin tek këta njerëz, të cilët i duan një krishtërim pa kryq. Pra, atje ku erdhi dielli thot, pra dhe Krishti e interpreton dielli është simbol i shtrëngimit i përndjekur, këta njerëz largohen nga besimi. Pra, ku këta njerëz dëgjojnë se të besosh në Zotin nuk mjafton vetëm të marrësh të mira nga Zoti, por të besosh në Zot duhet edhe të mohosh veten, madje të marrësh kryqin dhe shkosh mbas atij, duhet të shtrëngosh veten, duhet të pranosh përndjekje madje edhe deri në flim. Këta njerëz thonë, ky nuk është krishtërimi që unë dua. Dhe kështu këta njerëz largohen nga Krishti ose gjejnë një tjetër krishtërim. Ka shumë njerëz që sot marrin një kitare në dorë edhe thonë aleluja, aleluja. Unë boll që besoj te Krishti, unë jam i shpëtuar. Kjo është një hipokrizi e madhe dhe janë pra këta njerëz të cilët duan një krishtërim pa kryq. Dhe vazhdojmë dhe lexojmë më poshtë në vargu 22 na thuhet tjetër kategori dhe çumbull në driza, ky është ai që dëgjon fjalën, por kujdesi i kësaj bote dhe gënjimi i gjës e mbyt fjalën dhe bëhet e papemshme, e pafrutshme. Pra fara që ra në driza janë ata njerëz të cilët e pranojnë fjalën, rritet bima, pra ata kanë një jetë prej besimtari, madje një jetë të gjatë, por në momentin që ata duan t'i pjekin frutat, ashtu si një bim lulëzon, lidh frutin dhe pastaj e pjek, këta aty dështojnë. Pse? Sepse këta njerëz janë të dhënë edhe mbas pasurisë së kësaj bote, pra mbas angazhimeve që jep pasuria dhe mbas kënaqësive të kësaj bote. Dhe këta njerëz janë njerëz hipokrit. Pra, mund të themi se këta njerëz janë si ato lulet aromatike që lëshojnë aromën e krishterë, por bashkë me to kultivojnë edhe ferrat e mëkatit. Dhe kështu pra këta njerëz asnjëherë nuk arrin dot të piqen, sepse këta një sy e kanë në qiell dhe një sy e kanë nga bota. Kështu që fatkeqësisht këtyre njerëzve ju shkon i gjithë mundimi kot. Dhe kategoria e 4, na thuhet e vargu 23 është kjo. Dhe çumbull ndëdhet të mirë, ky është ai që dëgjon fjalën dhe kupton. Prandaj ai bie pem dhe bën një njeri 100 dhe tjetri 60 dhe
tjetri 30. Kjo është kategoria e 4, pra janë ata njerëz të cilët e marrin fjalën e Zotit në zemrën e tyre, e kultivojnë dhe me durim, sepse duhet dim se një farë, çfarëdo fare që të bi nuk bin për një herë, ai duhet të kalojë një proces, të njësohet me tokën, dhe pastaj lëshoj filiz, kërcellë, lule, fruta dhe pastaj ato të piqen. Kështu është edhe me fjalën. Pra ne dëgjojmë atë, e mbajmë brenda vetes, e meditojmë atë dhe fillojmë dal nga dal e zbatojmë në jetë derisi të japim fruta. Kush janë frutat? Frutat janë frutat e Shpirtit Shenjtë: dashuri, gëzim, paqe, zemërgjerësi, ëmbëlsi, mirësi, besim, butësi, vetëmbajtje. Dhe kuptohet se jo të gjithë besimtarët japin të njëjtë përqindje frutash, sipas gjendjes së tyre. Pra 100, 60 dhe 30. Pra kush janë 100? Janë ata besimtarë të cilët i përkushtuan çdo gjë Zotit. Pra flasim për murgjit, por flasim edhe për martirët që përkushtuan edhe jetën. 60% janë ata besimtarë të cilët bën një jetë edhe si them e nisën këtë jetë si një besimtar të thjesht, por pastaj vendosen që të përkushtohen pjesën tjetër të jetës Zotit, pra filluan një jetë murgjërore, dhe 30% janë ata njerëz të cilët jetojnë një jetë si të gjithë njerëzit, por një jetë me besim, duke zbatuar porositë e Perëndis, një jetë me përdallim, duke ndihmuar të tjerë, dhe një jetë me pendim. Dhe patjetër që sa më shumë fruta të japësh, aq më shumë bekim do marrësh nga Zoti. Kështu edhe gjendja shpirtërore në mbretërinë e Zotit nuk është njësoj. Patjetër të gjithë ata që janë në mbretërinë e Zotit, janë ata që dhanë fruta besimi dhe kanë hyrë në gëzimin e Zotit, por nuk gëzojnë të gjithë, nuk kanë të gjithë të njëjtën lavdi, sepse na thot apostulli Pavli në një vend tjetër, ashtu si ndryshon lavdia e një ylli nga një yll, kështu ndryshon e lavdia nga një besimtar në një besimtar tjetër sipas jetës dhe veprave që ka bërë. Por shikojmë që farellsi, pra Krishti ose dikush tjetër që përhap ungjillin, e hedh farën dhe shikojmë që vetëm 1/4 e tokës e arës, këtu është zemra njerëzore, dha fruta. Kjo nuk do të thotë se kemi shpërdorim të farës, por do të thotë se jo të gjithë njerëzit që dëgjojnë fjalën e Perëndis, jo të gjithë ata do besojnë. Prandaj e nuk duhet skandalisemi. Zoti këtë ja u tha në fillim apostujve, na i thotë edhe neve sot, ku shikojmë që ka pak njerëz që mund të vinden në kishë dhe pak njerëz që besojnë me të vërtetë, sepse gjithmonë do të kemi thirrje. Vetëm 1/4 do të besojë dhe ata do japin fruta, dikush 100, dikush 60, dikush 30. Dhe vazhdojmë dhe lexojmë pjesën tjetër të Ungjillit. Jemi në vargu 24, ku na thuhet: një tjetër paravoli u pruri atyre duke thënë: mbretëria e qeve ngjan me një njeri që mbolli farë të mirë nda artë të tij. Dhe tek po flinin njerëzit, erdhi armiku i atij e mbolli egër në mes të grurit dhe iku. Edhe kur mbiu gruri e bëri pemë, atëre u duk edhe egër. Edhe shërbëtorët erdhën pranë të Zotit të shtëpisë e i thanë: Zot, nuk mbollet i farë të mirë nda arën tënde? Nga doli pra egër? Po ai u tha atyre: do një njeri armik e ka bërë këtë. Edhe shërbëtorët i thanë atij: do pra të vemi e ta mbledhim atë? Po ai u tha: jo, sepse duke mbledhur egjën mos shkulni edhe grurin bashkë me atë. Lëni të riten të dy bashkë, gjermat korët dhe më të korët, në kohën e të korit, do të them korsve. Mblidhni më përpara egjerin dhe lidheni dorza për ta djegur atë, po grurët e mblidhin në grunarin tim. Edhe këtë paravoli, që është e dyta, Zoti Krisht e ka interpretuar dhe ne nuk do interpretojmë, por do dëgjojmë interpretimin e Krishtit që është më poshtë. Dhe vazhdon, jemi tek vargu 31, një tjetër paravoli u pruri atyre duke thënë: mbretëria e qenve ngjan me një kokër sinapi, të cilën e mori një njeri dhe e mbolli nda artë të tij. Ajo është më e vogël se gjitha farat, por kur rritet është më e madhe se lakrat dhe bëhet dru, kaq sa të vinë shpezët e qiellit të rinë në deg të atij. Pra Zoti Krisht tani i jep një tjetër paravoli dhe këtë nuk e interpreton, por ai, si thash në fillim, ka dha çelësin për ta interpretuar. Zoti Krisht kërkon të na thotë se mbretëria e Perëndis që shfaqet sot nëpërmjet kishës, në fillim fare ishte e vogël dhe na jep një shembull nga kokra e sinapit. Fara e sinapit është nga farat më të vogla të bimëve por kjo farë kur mbin rritet çuditërisht më shumë se bimët e tjera dhe aq bëhet si një pemë ku vijnë dhe zogjt pra. Edhe krishterimi kështu filloi.
Pra, filloi me një grup shumë të vogël, me 12 apostël, me 70 dishepujt, me 120, dhe kur Krishti u ngjall për së vdekur, ishte vetëm 500 dishepuj. Por, pastaj krishterimi u hap duke filluar që nga Izraeli dhe gjithë kombet, dhe krishterimi u shtri në të gjithë botën. Shikoni se bëhet një pemë ku dhe vinë dhe zogjt. Pra, kisha është si një pemë ku në të janë të bashkuar edhe njerëzit, edhe ëngjëjt. Ashtu si ri dikush në një pemë, njerëzit rinë poshtë edhe zogjt rinë lartë. Kështu edhe në kish janë të bashkuar qiellorët bashkë me tokësorët. Dhe vazhdojmë dhe lexojmë pjesën tjetër për sot. Jemi në vargun 33 ku na thuhet: një tjetër paravoli u foli atyre. Mbretëria e qeve ngjan me brumë, të cilën mori një grua dhe e fsheu në 3 masa mjedhi, gjesa u mbrojt e gjitha. Përsëri dhe kjo paravoli na tregon se mbretëria e Perëndis, pra krishterimi, kisha, filloi në mënyrë modeste, po dal nga dal ajo u përhapë dhe u shpërnda në gjithë botën. Dhe sot në gjithë botën pothuajse kemi krishterim, por duhet flasim për krishterimin e vërtet, që është krishterimi orthodoks. Dhe në vargun 34 na thuhet: dhe këto të gjitha u foli Jesui popullit me paravoli, dhe pa paravoli nuk u fliste atyre, që të mbushet që është thënë nga profeti Isaia që thotë: do të hap gojen time me paravolira, do të flas gjëra të fshehura që kur është ngrehur bota. Pra, Zoti Krisht ju fliste me paravoli, dhe e tham në fillim që kjo ishte një mënyrë komunikimi në atë kohë, ishte shumë më efikase se të flisje drejt për drejt, pra njerëzit mund t'i kuptonin misteret e mbretërisë së Perëndis nga jeta e përditshme. Këtë e bëjmë edhe neve zakonisht, kur duam të tregojmë diçka që është e vështirë për t'u shpjeguar, dhe aq më tepër Zoti fliste në këtë mënyrë që ata që ishin të interesuar ai t'ja u shpjegonte paravolit, kushtet të tjera të mbeteshin në paditurin e tyre dhe mos kishin shkak për ta kapur Krishtin në fjalë. Dhe thotë: do të hap gojen time me paravolira dhe do të flas gjëra të fshehura që kur është ngrehur mbretëria, që kur është ngrehur bota. Pra, Zoti tregon që un jam ai që krijoi botën, dhe un jam i përjetshmi, vi nga përjetësia, dhe un pra mund t'ju tregoj të gjitha këto mistere, sepse un i kam krijuar, un i kam bërë dhe un mund t'i shpjegoj. Prandaj jo më kot, ungjillori Mathe gjen këtë shprehje nga profeti Asafi, i cili në psalmet e tij thotë: do të hap gojen time për të thënë shëmbulltyra, kam për të paraqitur misteret e kohëve të lashta. Prandaj të dashur me Krishtin, nëse neve duam të kuptojmë misterin e Perëndis dhe të gjërave qiellore dhe atyre toksore, patjetër duhet të dëgjojmë Krishtin, i cili është fjala, urtësia dhe dituria e Perëndis. Dhe vazhdojmë dhe lexojmë pjesën tjetër. Jemi te vargu 36 ku na thuhet: atëherë Jesui la popullin, erdhi në shtëpi, dhe nxënësit e tij erdhën pranë dhe i thanë: zgjidhna paravolin e egjërës në ar. Pra, është ajo që tham më sipër. Kjo është paravolia e dytë që Krishti e shpjegoi vetë. Dhe ai u përgjigj tha atyre: ai që mbjedh farën e mirë është biri i njeriut. Edhe ara është bota, dhe fara mirë këta janë bijtë e mbretërisë, dhe egjit janë bijtë e të ligut. Edhe armiku që mbolli ata është djalli, dhe të korët dhe është mbaruarit e jetës, dhe korsit janë angjëjt. Sikunde pra mblidhet egjri dhe digjet në zjarr, kështu do të jetë të mbaruarit e kësaj jete. I bir njeriu do të dërgoj angjëjt e tij dhe do të mbledh nga mbretëria e tij gjithë skandalit dhe ata që punojnë pa udhësira. Edhe do t'i hedh ata në furrë të zjarrit, dhe atje do të jetë të qarët dhe të kërcëllitur të dhëmbër. Atëherë të drejtët do të shndrin si dielli në mbretërinë e Atit të tyre. Ai që ka vesh për dëgjuar, le të dëgjojë. Prap Krishti, siç thash, e dha shpjegimin e paravolisë së dytë, dhe shikoni se sa qartë ai e shpjegon, dhe kjo është diçka që ndodh në natyrë, sepse paravolisë, siç tham, janë historira të sajore me gjërat e natyrës, dhe dim që kur mbillet një ar me grur, del edhe një bar i keq, lulum quhet ai, që në fillim gjan njësoj me grurin dhe nuk mund ta dallosh dot. Vetëm kur ato rriten, pra të dy bimët dhe lëshojnë kërcell, atëherë dallohet mirë kush është gruri dhe kush është egjëra, dhe patjetër që egjëra është edhe një bar i keq helmus, që buqit e heqin sepse mund të shkatroj pra edhe atë grurin dhe mund të jetë i dëmshëm dhe për shëndetin.
Pra, këtë përdori Zoti nga jeta e përditshme dhe kjo patjetër siç e dëgjuam ikonizon të gjithë njerëzit. Në këtë botë ka njerëz të mirë edhe të këqij. Të mirët janë të mbjellë nga Perëndia dhe të këqijt janë të mbjellë nga djalli. Patjetër që ne jemi si bim e mbjellur, që do të thotë ne mbjellemi jo si pemë dekorative, jo si bim dekorative, por të japin fruta. Dhe patjetër që në fund të kohës, si mbaron procesi i një bime që jep frut, kështu mbaron dhe procesi i jetës së njeriu. Vjen fundi i jetës dhe patjetër që njeriu do të merret nga kjo jetë nëpërmjet vdekjes dhe do të gjykohet. Do të gjykohet. Të mirët që ngjajnë grurit, pra do shkojnë në mbretërinë e Zotit, dhe të këqij, siç tha Krishti, që ngjajnë egjerës, do të shkojnë patjetër sepse janë bim helmuese dhe të dëmshme dhe të padobishme, dhe ato do shkojnë në zjarr. Dhe këtu ka fjalën siç dëgjuan për ferrin, që flaka është e pashuar dhe krimbi është i pafjetur. Vazhdojmë dhe lexojmë në vargun 44 ku na thuhet: "Përsëri mbretëria e qiejve ngjan me një thesar të fshehur, ndar, të cilën kur e gjeti një njeri e fshehur dhe nga gëzimi i tij vete e shet gjithçka dhe e blen atë ar." Një thesar i fshehur në ar është mbretëria e Perëndisë. Dhe këtu na tregon se mbretëria e Perëndisë është brenda zemrës së njeriu. Zemra e njeriu është ara ku Zoti vjen dhe qëndron. Prandaj, nëse ne duhet ta kërkojmë Zotin, nuk duhet ta kërkojmë thjesht në qiell ose rreth nesh, duhet ta kërkojmë në zemrën tonë. Dhe kur neve e gjejmë Zotin në zemrën tonë, ne duhet jemi gati të lëmë gjithçka që na lidh me këtë botë të mëkatit dhe na pengon dhe të bashkohemi me thesarin e fshehur, pra që është Krishti që qëndron në zemrën e njeriu. Dhe vazhdon dhe na thot një tjetër paravoli, paravolia margaritarit të çmuar. Përsëri mbretëria e qiejve ngjan me një njeri tregtar që kërkonte margaritar të mirë, i cili kur gjeti një margaritar shumë të vyer, vati e shiti gjithçka se kishte dhe bleu atë ar. Krishti na ikonizon veten si margaritar. Margaritar është një gur shumë i çmuar dhe patjetër që një njeri kur gjen një margaritar shet gjithçka që është e pavlerë për të marrë atë margaritar, pra për të marrë Krishtin. Të dashur me Krishtin ne duhet jemi tregtar që të dimë mirë se si ta shpenzojmë kohën edhe ato çfarë kemi. Dhe tregtia më e mirë është të gjesh Zotin që është një thesar edhe ta mbash atë për vete. Kush ka Zotin i ka të gjitha. Kjo është ajo çfarë ne shikojmë edhe tek shenjtorët, të cilët kur gjetën Krishtin, ata lanë gjithçka, lanë mbretërira, lanë pasuri, lanë pushtete, madje lanë edhe vetë jetën dhe sepse gjetën margaritarin. Dhe ky është një thesar jo i përkohshëm, siç është ari, argjendi, dollari, eura që i ha krimbi dhe vjedh ajduti, po është një thesar i përjetshëm, sepse Krishti jeton për jetë. Kështu që këta njerëz ishin të pasur edhe në këtë jetë, por dhe në përjetësi sepse brenda tyre është Krishti. Dhe vazhdon dhe tregon paravolin tjetër, paravolia e rjetës. Përsëri mbretëria e qiejve ngjan me një rjetë që u hodh në det e mbledh çdo farë gjëje. Dhe si e mbush e nxuan atë në buzë të detit dhe ndenjtën e mblodhën të mirat ndajen dhe të ligat i hodhën jashtë. Edhe këtë paravoli Krishti e shpjegon vetë, kjo është paravolia e fundit. Kështu do të jetë në mbarim të jetës, do të dalën angjëjt thotë dhe do të ndajnë të liq nga të drejtë. Dhe do të jedhin ata në furrë të zjarrit, aty do të jetë të qartë dhe kërcëdhëtura të dhëmbëve. Pra, vetë Zoti Krisht na shpjegoi këtë që në këtë jetë ka njerëz të mirë dhe këqij, ashtu siç ka edhe në det gjëra të vlefshme dhe të pavlefshme, kështu që do hidhet të rrjeta, pra në fund fare të gjithë njerëzit, edhe ata që kanë vdekur do të ngjallen dhe të gjithë do mblidhen për t'u paraqitur përpara Zotit. Dhe ashtu si ndan peshkatari peshkun e mirë nga peshku i keq, kështu do ndaj dhe Zoti të mirët, të drejtët nga mëkatarët edhe të pavyerit. Dhe vazhdojmë edhe lexojmë pjesën tjetër të Ungjillit për sot, pra të kapitullit 13, ku na thuhet: "Dhe u thot atyre Isuj: A e kuptuat të gjitha?" I thon atij: "Po." Edhe ai u tha atyre: "Prandaj çdo shkronjës që ka mësuar punët e mbretërisë së qiejve ngjan me njëri zot shtëpie, që nxjerr nga thesarit i gjëra të reja dhe të vjetra." Pra, Zoti Krisht i thot nxënësve: "A i kuptuat ato që u thash?" Patjetër që nxënësit ishin mësuar nga vetë Perëndia, nga fjala e Perëndisë, dhe nuk ishte mësues më të madh dhe më të përsosur
dhe nuk kam mësues më të madh të përsorës se sa Krishti. Kështu që ata e kuptuan atë çfarë po thoshte, sepse përveç fjalëve ju jepte edhe hirin. Kështu që nxënësit u bën edhe ata mësues, të cilët nxirnin si nga Ungjillar thot, edhe gjëra të vjetra edhe të reja. Pra, ata ishin mësuar edhe me dhjatën e vjetër, pra sepse kishin dëgjuar profetët, kishin lexuar shkrimin e shenjtë, por tashmë kishin edhe dhjatën e re, pra mësimin e dhjatës së re të Ungjillit, të thënë nga goja e Krishtit. Kështu që ata u bën vërtet mësues për të mësuar jo vetëm popullin e Izraelit, por edhe kombet. Prandaj të dashur me Krishtin, në qoftë se ne duam të mësojmë dikë për fjalën e Perëndis, nuk mund ta bëjmë dot vetë këtë. Pra, ka disa njerëz që marrin Ungjillin, e lexojnë, e interpretojnë dhe pastaj marrin guximin të shkojnë dhe të mësojnë të tjerët. Por çfarë ndodh? Ata, duke mos u mësuar nga Zoti dhe nga kisha e Zotit, ata bien në herezi dhe kështu shtrëmërojnë shkrimin e shenjtë dhe krijojnë për vetë herezi, mësojnë dhe të tjerët dhe krijojnë kështu grupe heretike. Prandaj sot ka shumë grupe heretike, të cilat janë të ndarë sepse të gjithë mbajnë Ungjillin dorë, por interpretimin e tyre e kanë të gabuar, sepse ata nuk duan të mësojnë nga Zoti, nga apostujt dhe nga kisha apostolike, pra nga kisha orthodokse, por duan të mësojnë nga vetvetja. Pra, shikoni se si do të dalloni një predikues që është i krishterë orthodoks, pra është një teolog ose është një katekist, dhe nga dikush tjetër i cili nuk ka lidhje me kishën ortodokse, por është një heretik, siç janë sot për shembull grupet protestante ose grupet të tjera dhe antikrishte, Jehovaj, mormonë dhe gjithçka tjetër. Shikoni çfarë thot. Një teolog dhe katekist ortodoks thot, kisha thot kështu. Kurse heretiku thot, unë mendoj kështu. Pra ka një ndryshim shumë të madh atë çfarë thot kisha dhe atë çfarë mendon një njeri i cili mund ta mendoj dhe patjetër e mendon gabim kur e mendon nga egoizmi i vet. Dhe vazhdojmë edhe flasim për pjesën tjetër që është pjesa e fundit e kapitullit të 13 dhe thot: Dhe Jezusi mbaroi këto paravoli, iku andej. Dhe si erdhën ndëdhet të tij i mësonte ata ndër sinagogët e tyre. Kajsa çuditeshin e thoshin: Nga erdhi këtij kjo dituri e këto fuqira? A nuk është ky biri i mjeshtrit? E emri i tij nuk thuhet Mariam dhe vëllezërit Jakov dhe Josi dhe Simon dhe Jud? Edhe motrat e tij nuk janë të gjitha ndër ne? Nga i erdhi këtij pra e gjithë këto dhe skandalisishin me veten e tyre. Shikoni që Zoti Krisht u shkoi në dhenë e tij dhe u ti është pra Nazareti, vendi ku ai u rrit, dhe patjetër që ata kishin dëgjuar që bashkëqytetari i tyre kishte fituar një famë në gjithë Izraelin, por ata çuditeshin sepse ata e mendonin atë thjesht si birin e mjeshtrit, pra të marangozit të Josifit, sepse ata nuk e dinin se kush ishte më vërtet Krishti. Dhe madje ata njihnin dhe familjen e tyre, pra njihnin nënën e tij, Miriamën dhe vëllezërit Jakov, Josi, Simon dhe Juda. E kemi thënë dhe në emisionin e kaluar dhe përsërisim, këta nuk janë vëllezërit natyral të Krishtit. Dhe këtu pra vim tek ajo çdo të thotë ta interpretosh shkrimin e shenjtë vetë nga ego jote. Pra ka grupe protestante, grupe heretikës, të cilët thonë që këta janë vëllezërit natyral të Krishtit. E përsërisim, nuk janë vëllezërit natyral, janë bijtë e Josifit që i kishte me gruan e parë, sepse Josifi ishte një burr i në moshën 80 vjeçe, ai mori në kujdestari Virgjëreshën Marinë në moshën 15 vjeçe. Dhe sinaksarët pra që na tregojnë jetët e shenjtorëve dhe na tregojnë dhe jetën e Jakovit, i cili ishte peshkopi i parë i Jeruzalemit, kemi dhe letrën e tij në Ungjill, pra letrën e Jakovit, ishte 15 vjet më i madh se Krishti. Atëherë si mund të ishte ky biri i Marisë dhe Josifit, kur dim që fëmijë i paralindur ishte Krishti, pra fëmijë i paralindur i Marisë, dhe njerëzit mund të kujtonin se ai ishte dhe bir i Josifit. Prandaj, kjo është ajo kur keq interpretohet shkrimi i shenjtë dhe nuk merret bashkë me traditën. Por dhe brenda vetë shkrimit të shenjtë kemi pra indicie për na treguar se këta nuk ishin bi natyral të Virgjëreshës Marisë, sepse e kemi thënë dhe e përsërisim, kur Krishti ishte në kryq, ai pa nga nëna e tij që ishte poshtë kryqit dhe nga nxënësi i tij dashur Johani, dhe i tha zonjë, pra grua, ja biryt, bir, ja nëna jote. Dhe ai e mori dhe u kujdes për të në shtëpinë e tij. Pra, si do të merrte Krishti nënën e tij dhe ta ndante nga bijt dhe bijat e saj as pak. Por ata ose ato nuk ishin fëmijë natyral
të Virgjeshës Mari, pra ishin fëmijët e Josifit. Dhe shikojnë që njerëzit në Nazaret skandalishesin për Krishtin, sepse e shikojnë atë thjesht një njerëz të thjesht bashkë qytetarin e tyre. Por Jesu i tha atyre, nuk është profet i pandeshëm përveç në adheun e tij. Kjo është një aksion që dihet që njerëzit e familjes, njerëzit e shoqërisë e kanë të vështirë të pranojnë dikë i cili merr një pozitë, sidomos nga Perëndia. Dhe dim që gjithmonë njerëzit e familjes nuk të dëgjojnë kur ti flet për fjalën e Zotit, sepse ata të shikojnë si njeriu në tyre. Se të flash fjalën e Zotit, patjetër ka një nevojë për një autoritet. Pra ti nuk je më ai që ke qenë, pra e dikush tjetër. Por brenda familjes dhe brenda shoqërisë kjo është e vështirë. Prandaj dhe është vështirë në familje dhe në shoqëri për ata që të kanë njohur, ty të dëgjojnë fjalën e Perëndis, ashtu si nuk e dëgjuan dhe fjalën e vet Krishtit. Dhe nuk bëri atje shumë çuditëra për pabesinë e tyre. Patjetër që njerëzit nuk mund të kontrollonin fuqinë e Krishtit, fuqinë e Zotit, por Zoti nuk mund të vepronte tek ata me imponim. Ata nuk e besonin atë se ai ishte vërtet Mesia, Krishti, dhe shikoni thjesht me nënvlerësim. Prandaj edhe Krishti nuk veproi tek ata, sepse Krishti vepron në bazë të besimit. Ashtu si mjeku vepron në bazë të dëshirës që ka një pacient për të shëruar. Nëse thot pacienti që unë jam i shëruar dhe s'kam nevojë për mjek, atëherë çfarë do bëjë mjeku tek ai? Kështu dhe Krishti nuk veproi tek ata njerëz. Kështu dhe Krishti nuk vepron tek ata njerëz të cilët e shikojnë atë si një profet, e shikojnë atë si një reformator, dhe kaq, por nuk e pranojnë atë si Zot edhe Perëndi. Këta njerëz mbeten në shurdhërinë e tyre, në verbërinë e tyre, mbeten në mëkatin e tyre, sepse ata nuk duan ta njohin atë si Zot, Perëndi, fjalë e Perëndis dhe shpëtimtar. Të nderuar dhe dashur me Krishtin, mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision, por takuar në emisionin tjetër. Deri atëherë, mirupafshim.